Jaku jemi në qendrën kulturore DEA. Në këtë piano, Yamaha, të nivelit shumë të lartë, do të flasë sot për disa elemente të jetës së tij, një intervistë integrale me një nga kompozitorët më të dashur shqiptar, Limos Dizdari. Përshëndetje, prof. Mirë se ardhët dhe faleminderit. Me një qortim të vogël. Mos më thuaj profesor, më fol Limos se është plot, se s'kam as titull. Ja do ta bëjmë këtë punë. Kur ti e larguar nga Tirana, Keqë Plushi ka bërë një shkrim arratisja, opse u arratis Limosi nga Tirana, duke përdur termin arratis. E ke konsideruar në atë ko termin e ti të tepruar, ose të keqë vendosur, ose jo do mëzëshmërisht që ti përgjigje i realitetit momentit? Jo, për kundazi. E kam pas vërsuar shumë atë metaforë të Keqës. Kam vërsuar sepse vërtet që ishte një arratisë. Dhe është një nga pyetjet që rimeret shpeshherë nga mendja e ime që për të dhënë përgjigje më adekuate. Kam dhënë shumë herë përgjigje për këtë pyetje. Një nga ato që është më të goditur është ajo që kam thënë që u largova nga Perëndit, se unë jetoja në Tiranë dhe isha mes Perëndive. Edhe thash që të vetë të jetoj një të njerëzit. Dua vetëm të dëpresi vetëm një qast. Ky është një vënd i bekuar në një sens, pra këtu jemi afër detit, këtu jemi afër Korfuzit, dhe naturisht të kujtohet, me, jam i bindur ty pa dyshim, po edhe e shikusve tanë, ngjarja e famshme e perandoreshës, e cila ishte sbur, me sa duket me i smundje mu shkrije, erdi në Korfuz dhe u shërua. Pra këtu jemi në një situatë ku vërtet njeriu ka një kontakt me perëndin kryesore, diellin, qofse do mund ta themi kështu. Po, eksakt. Kjo ardhje për të punuar e jetuar shtoi ekuacionit edhe pasionin në këto 23 vjet që ka ndodhur ky akt i jashtëzakonshëm. Sot e konsideron një veprim të mirë apo është një veprim që është dhe i mirë dhe i keq apo është një veprim për cilin ti mund diesh një lloj pendese, ndoshta jo. Jo, s'kam asnjë pendesë. Kam bërë një gjë jashtëzakonisht të mirë. Sepse është vërtet shumë i vyer për shoqërinë e për njerëzit. Po dhe për ty ka qenë një zgjidhje interesante. Jo, për atë, po unë në këto i kam pasur një tjetër pasion. Unë diku nja 4-5 kilometra, 3-4 kilometra më poshtë kam shkruar simfoninë me 1969 kam çuar pianon në Butrin dhe kam jetuar aty kam shkruar simfoninë time të parë. Kështu që është e natyrë që të lëvizë të mos bëj qëndrime të imponuar. Por një gjë është e vërtetë që, duke ardhur këtu unë kujtoja se e njëja popullin dhe vendin të tim. Ja, këtu e mora vesh se e njëja. Në qoftë se me vendimin për të larguar nga Tirana, ty do të kishte kapur një sindrom i posaçëm, cili do qofta i, ose jo një, po dy, Cilin do kështë qenë këto dy sindrome shoqëruse? E para, unë vërtet është mirë ma kujtove të sindrome. Unë këtu ja kam jetuar dy sindroma. Ajo e para ishte që të tërë thoshin, që pati këj njëri ishte e mirë nga më të kokës. Mo që ke ngërë, mo dizi, mo s'ke ngërë në një që barë të keqë, mo s'ke pirë në një gjë që nuk duhet të apeshë. Që patet, të ishe në mes të Tiranës, kishe, po delje në pension, do delje si deputet, të kishe pension të madhe, ashtu e kam vërtet të madhe, gjithë e tjera, e tjera. Edhe, të gjithë me qanin halin. Edhe, unë e vlerësoja shumë këta njërë si me qanin halin. Do se diçka kuptoja që kishe një nënqeshje në ta. Po, pse duhet ta vëndyshim? Sindromi dytë ishte kjo në vëzhe, vazhdoj për 10 vjetë. Të gjithë të thoshen, ba, do shkatëroj vete, kjo do baroj, do përfundoj. Atere unë, 10 vjetë që në dytë, jetova një sindromi në dytë. Të atyre grupime, të atyre njëzve, a, kjera ta, pas ke qeni mënsu. Well, po që arguzimi ke patur, që më hodhe të rato para atyre të madhe, bravo, bravo. Të gjithë në edhim, ato që ndodhin festivalin 11. Festivali
për pjesën më të madhe të njerëzve të kohës ishte një zhvillim interesant, por që u godit më vonë nga institucionet partijake të kohës, njerëzit u dënuan në forma nga më të ndryshme, pra ai luajti një lloj roli për një lloj shkundje, jo vetëm të politikës, por edhe të kulturës padyshim. Dhe jo për mirë, domosdoshmërisht. Mua më ka për përshtypje dhe duat dhe të pyes, pse ti e tërhoqe këngën para festivalit? Se duke të rasia dhe do mos do shmëria. Ika. Nuk kishte lidhje me në një nuhatje interesante politike? Jo, është, kishte një shërë të vogël, po gjithë një prezent, ishte, shqetsuar gjithë një ishte Nikola Zoraqi, që ishte një kolegë shumë i mirë dhe një kompozitor mjaft i mirë, shumë i mirë. Por ishte gjithë nervozë, ishte suara, sigurisht, krimtaria e lotë. Dhe kishim gjithë një, dhe mua më dha një këngëtarë që nuk më pëlqente. Po unë atëre isha djalëri dhe s'kisha zë. Isha një zë i hollë, zë minor. Edhe nuk e pash, atëre pash më mirë të udhës, më mirë të prezentojmë me heshtje, se sa prezentojmë me ndjekjes, do kaloj në një heshtje të selektuar fare. Kështu që ika. Dhe ndodhe ajo që ndodhe. A të ditë që u bën diskutimi i krijos, u bën një diskutim krijos edhe erdhen, po që ditësisht u dhe se artistik nuk erdhe atë. Edhe ndër të tjerë mora fjallën unë, edhe folë. Edhe thash, po përse kritikohet kjo? Atje një nga këngët shumë të bukra ishte kënga e Pjetër Gacit dhe Pranvera erdhe, po unë si besova. Ky besoj që ishte monumenti me i madhë që shtetit të mbante të qëndrim të ashpër. Po vepra ishte shumë e bukur. Shumë e bukur. Erë limoni binte, thoshte... Tonin Tërshana. Thoshte ky poeti, ky... Fatos Arapi. Edhe më tha, sa bukur i thash Fatosit, ku e takova që e lidhe shkrimtarë. Edhe u grita diskutova dhe fola, po që të keqe ka i dhe, nuk ka gjë më të bukur. Jo vetëm ka që i thash, po që kishte që e u veshme, po si të dalin në televizion, të dalin ashtu si kooperativisë, të dalin në një festivali, këto thash unë atje. Dhe t'i gjoj një përshpërim në mrapa. Do të hash? Jo, nuk t'i po t'i gjoj që i thot Ismaili, i thot këtia, Shpallin Këdareja, i thot regjizorit, Luharasit, Mihalaq Luharasit. Si duke pas ka marrë vesh këja atë që ndihim ne, i tha, për... Ishte fjalla për mbledhjen e presidiumit. Në fakt, unë vërtet nuk diha gjë, po thash vetën time. E duke thënë vetën tënde, njeri është më mirë të thotë ato që di. Pati atëherë në një pasoj për ty? Jo, asë njerë s'ka pasoj, asë një pasoj për mua. Unë pasojat i kam pasur më për para, për i kam pasur tragike pasojat, të më dhaja. Se në atë që më pyëte që parë që po bisedorim në mirë të lirë, e shte, ju s'din e gjë për mua. Unë jam nga një familje këtu nga Rusa, një Delvinës, pak kilometra lakë prej këtu. Në fshatë ishë fshatë shumë i mirë, si gjelbritë dhe ka ujra shumë. Shumë fshatë i mbarë, me njerë shumë të mirë e të urtë. Edhe të sjelësu. Duke qëtë se ka dhe tokat mirë dhe ka ujra, atje prodhimi ishte i mbarë. Pra, atje bashkë me këtë prodhim të mbarë u rritën dhe belerët. Kishte shumë bele. Dhe Dizdara i tishte nga familje të mëdha të Rusajt, edhe të Delvinës, bele. Por, që të trishte, kur erdha në Sarandë, digjova një zë. Flitej për një tuto Dizdari që ka ngritu flamurin më i mje në tine 12. Edhe, u që dita, që shki tuto Dizdari, nuk e gjithë, edhe ashe e mora. Por këj eme nuk më duke se ishte i plot, tuto, së kështë të gjë. Duke që ishte një versioni shkurtuar, miksor. E, nuk shka të. Dhe, më thot një punë, një mësus historie nga Delvina, që ka punuar të këtë muzeu,
para ca, një viti e ca isha i sëmur dhe më thotë, a jeti me interesuar të dishtë të një për studentizarin? Shumë, i tërë i tërvesh, jam dhe dhe. Më një mirë të në 22-shin, ose në 23-shin, më sakt, në Rusan, ka ardhur dhe kanë kryuar shoqatën Opinga në shtëpin e këti tuto dizdaris dhe ka qenë fanoli me gjithë Avni Rustemin. Unë u befasova. Një 30 e ca vjetë më vonë, hunë dizdari, baba i Limosit, ngrihet lepronat edhe shko në malë për të çliruar vendin nga okupatori fashist. Unë bëj humor e them tani, po qëtesha më ditë si e. Ishi mirë atë e kërë ishim keqë. Shkeqë dhe. Edhe shkon atje dhe bazdo dhe këto. Dhe thotë, të shti. Shkon bashkë me djalin, shkojnë të dy në brigatën e shtatë. Dhe kjo e mërojt intendent. Dhe këtë ishte intendent. Po të ishte intendent, do kaloje nga komanda, nga shtabi komandës edhe. Dhe në shtabin e komandës e dënojnë Hullo Dizari dhe e pushkatojnë qokët. Dhe atje ishte dhe i bi, të cili qokët e tanë, largohu se do keshte, largohu, a ishte zikte. A i kishte shumë asyret mosërëri, e para njërë, e kishte babajnë, u shqetsua. Dhe mos ta zgjasim, ca vjetë më vonë edhe i biri e mbytën në urnë e bunës, në 69. U shdukë. Të dy janë pavarë. Të dy, një babajnë e kanë shpallu tani dëshmorë. Edhe mua, që më duhet, më kujtua i filmi francesë, një ka qështa, qështa jo, një film proces shumë i bukur. Ta ma me këtë drame e vonuar. Pra, kjo është e gjitha. Atere u kujtova. Por në shpire e Tuto Dizdarit, fanoli kryoj shoqatën Opinga. A në shpire Dizdarajve të pjesës tjetër, u ndërtua, gjithë bejlerët kishin ndërtuar dhe ndërtuar shoqatën e tyre që mbronte e pronën. Edhe unë kam të drejtë, të themë, po që deshe e moro hullo, pëse zvajte me ata, të anitha. Ky është drama që kam unë. Mire përmëndëti, dilema e përjetëshme, dilema e vazhdushme, dilema kokëfort, ajo që... Rrjedhe, akoma e kërkon shpirti, dhe brenga im e kërkon baban. Të themë të vërtetë, me qënëse ju keni marë përsi për të thoni ato që... Nuk kam kollaj të i them gjithë një, nuk e them vazhdimisht, ose më sakte e them për herë të partë e ju. Dua t'i rikthehem, Limoz, elementit muzikor, sepse njerëzit, në fakt për rritët vërtetës, ti sa po the, sa po bërë një dëshmi shumë interesante njerëzore, sepse ne, njerëzit e zakonëshëm, ne duam që të lexojmë atë që është lehtësisht e lexueshme. Pra, kompozitori, artisti, po është babai, është biri, është njeriu i një zone, atë që ka përfaqësuar, që janë elemente shumë komplekse njerëzore. Megjithatë, qëndrojmë pak tek festivali edhe tek bashkëpunimi me kompozitorët e tjerë. Për shembull, më bën shumë përshtypje ti e përmënde lidhje, ti ke qënë drejtues i lidhjes i kretari i lidhjes të shkrimtarve dhe të artistve, një institucion tipik sovjetik, le themi, i kohës, edhepse patyshim disa mund të argumentojnë që aty ka ndodhur gjëra interesante. Nuk e kjuaj ti sovjetik. Ishe një mënyrë organizimi dhe ishe shumë mirë, për dhe ta një kështu të thuas që edhe toka është enë, kështu që derdi në tokës, është enë e madhe. Si më dhe, dhe mungesa e organizimi të duash ti, është mund të konsiderohet në mënyrë nga më të ndryshme. Kam një pyetje për ty. Ka qënë si pas mendimit tënd analitik, përmërësish nga miqësit, ka qënë dritëro Agolli një udhëheqës liberal i lidhjes? Tëri liberal ishte. Të gjithve i kështë i thoshtë dritëroj këtë drejtë. Dhe në këtë drejtësi, do më thënjë të mundësi individit të seleksionon të mendimet e ti dhe thoshe, mëse te prova dhe u thë që thasha i shumë gjera, se për të gjitha.
Vitja drejtëroi ishte, ka qenë shumë i këndshëm, ishte, i kishte të rrumbullakosur të gjitha gjërat, i kishte, nuk lajthiste drejtëroi, ishte i mençur. Pile drejtëroi kur e dëgjoja unë, ajo që më befasonte drejtëroi, e fillonte me fraza fare të thjeshta, dhe në fund fare unë ndjeja me mendime shumë të rënduara. Se ai nxirrte konkluzione që unë si kisha menduar. Edhe këto të gjitha të thëna në mënyrë fare në të natyrshme. Si ka qenë raporti yt profesional me Fehim Ibrahimin? Shumë të mirë. Ose njerëzor? Shumë të mirë. Kishte një lloj konkurrence? Ju keni qenë në... Të egër, po ishte poshtë mata ndërgjegjes. Asnjëri nuk fliste seriozisht për atë. Ishte diku, pra në qofë se ekzistonte një lloj se artisti krejt e pranueshme është që të ketë një lloj tendence për të... Po ja të them, mori Fehimi dhe pa një preludin tim që kishte kur ishim studenta, edhe shkroj atje pa preludin tim që do të dorëzoja për provim shteti. Edhe në fund fare shtroj atje PLP, Pirdu Limos Pirdu. Edhe unë e pasë lëndova shkrimin e Fehimit. Edhe unë shkoj në një moment kur Fehimi kishte ku nga pjano dhe ulem në pjano në Fehimi dhe shoh preludin e ti. Edhe i shkrova, muzikë e shëmtuar e një kompozitori të bukur. Ka që i shkrova unë, edhe këtu ishte ajo ambicia jonë profesionale, ka që ishte. Po dhe gjest interesant me nuanca i dy artistëve... Nuk thoshim për i vërtet e kishtë e serëzit për preludin tim. Asur nuk thoshim për preludin e tim. Ne të dy e donim njëri tjetë e respektojnë. Kër shkonë të një vepër shumë të bukur Fehimi, dhe ta një kote e fundi kam dëgjuar atë këtë këngën e ti që të këndojmë për Shqipërinë, për Bigur, që një edicion jeshtë të zakonisht të bukur nga një këngëtar Kosova. Lahaj, Ram Lahaj. Po, jeshtë zakonisht e bukur, me ka entuziasmojmë, dhe entuziasmojmë, gëzojmë shumë që është njëte. Shëqyrme në fund që jashtë të bëjtë. Dhe, pse, sepse, ne morëm pastaj, morëm, se cili morët e rrugët e veta. A i ndëron të të bënd të vepra të pëthaja, të bashkohore, të shohë. Në regull, a ishte e zgjedhje e ti. Nuk isha në një entusiasm, ma, po unë gjodha të kantilenës e të muzikës, sepse atë e bëja mirë, atë tjerës e bëte Fehimi. Vim pak të kënga që, do me dhenë, është bërë shumë e diskutuar në Shqipëri, pa të shimë, unë mendoj, kam një përshtypje që ofsha i gabuar që atë ditë, ndoshta, ti ke vënë atë... Kuror? Një loj kurore përfundimtare? Jo. Nuk ke ndjerë në një gjithë veçanë? Kam ndjerë shumë të veçanë. Po, jo se u vëjë në një kurorë. Po, një gjithë është e vërtet. Që u vlerësua shumë. U vlerësua e zakoni shumë dhe... Edhe unë dhe morë dhe të rato lekë. 400 lekë të vjetra. 400 lekë të vjetra? Ama, kur me thonë... Se që më mburin dhe e mburin shumë, dhe e mdojnë shumë, dhe më vjenë mirë, pa dyshim, më vjenë mirë. Unë i themë, e kini gabim, unë s'keni dëgjuar atë që kam bërtani. Qa ke bërë? Këputa një jetë e fiku. Shko, kur linë një këngë, ajo që më ka bërë gjithë më përshtypje është që ka një aktivitet, festivali këngës, kompozitorit i kërkohet një këngë. Dhe ne kemi për festivali këto kohë, dhe ma dje nuk është turp, në San Remo operohet normalisht, bile i kërkon të Baudo, që ishte prezentator, po tuk e që një kulturuar, tuk e punuar gjithë jetën në komedia muzikale, do më dhenë, a i ka fuqin dhe autoritetin për të kërkuar një këngë, një kompozitori ose një këngëtari të famshëm. Pra, në një kuptim, Limos, ty të është kërkuar në atë ko, ose ti e ke pasur dëshirë për të shënë si ka mardhënja zhejo, dhe kompozicioni i këngës është si me urdhër, si me thënë ti e i detyruar të ulesh tani dhe të gjesh linjën kryesore. Jam kureshtar, edhe për publikun. Cile ka qenë në mos nota e parë, mini motivi parë, i cili ka lindur dhe si që u zhvillua pastaj në këngën e famshme Këputa e një gjethe dafine. Si ka ndodhur fillimi, sekonda e parë ose e dytë? Po, ajo që është një këngë populore. Sa të letë e keni pas me këto këngët populore? Unë i referojë mjërë zakonit shumë popullit. Në qofë që ka një gjë që nuk ka bon, është vetën popullit.
vetëm ai nuk gabon asnjëherë dhe asnjëherë rast, sepse filtri është aq i madh, aq i dëndur dhe aq i gjatë filtri për të pastruar të gjitha papastërtitë e një mendimi, e një fjale, një qëndrimi shoqëror e të tjera të tjera, sa vetë populli di ta bëj. Edhe është është kënga popullore. E mi gëzov shumë i lale, këpucët me taka. Këtu fillon kënga ime, të kjo melodi e popullit. Stop. Edhe ta disë që kam shkruar në Frashër. Kam qenë me Viktorin, gjikë në disë pasë. Edhe... Pa piano forte. Po, në mëndje, që gjithë në mëndje, pas taj në letë. Dhe me Vatë Koreshë, kishim shkuar të bënim filmi General Gramafoni. Që mua më hoqen për ati filmi, se duhet meresha me gjera më të mëdhaja, dhe mora për një film të madhë për Vullekës, edhe Urushot e atjera. Kështu që, dhe më hoqen dhe ja dham Aleksandër Peqit, dhe Aleksandri bërja atët një gjë, jashtë zakonisht mirë. Dhe ta kam fjallën që atje këndonim, ne, unë këndoja këtë këngë populore, dhe kjo në mundjit, ne të treve, këtë dhe këndonim, dhe Viktori bëte zën e dytë të kësaj. Dhe këtu filloj idea... Të versionit të krijuar, jo të këngës originale. Të këngës originale, por unë e udhitja këngë dhe udhitja su si doja unë. Dhe kur erdha në studio, atë bëra unë varianti që një u kisha bërë në Frashër, dhe atë e rishikova edhe njerë dhe pasurova dhe hodha në notë. Më ka bërë gjithmonë për shtypje. Këngën e kanë kënduar dy këngëtarët muzikës pop, që janë Kondakqiu dhe Ema Qazimi në duet, dhe... Në kohën të s'kishim pop, në kështu... Të muzikës pop, të muzikës e lehtë. Muzikës e. Dhe një këngëtar lirik më i madhi që ka pasu Shqipëria ndo njëherë, në historinë e vetë që ishte Gaqo Çako. Ishte dhe dy të tjenë. Ishte Gaqo... Mentori ishte bariton, pa dyshim, Vaqa ishte këngëtare më e ma... Bas. Vaqa është këngëtare më e mirë e muzikës. Po, po them si tenor. Si tenor... Po, një liriku më i madhi. Po, eksaktisht. Pyetja është, pse e ndjeve ti të domosdoshme që t'ja jepi e këngën një tenori në një festival të muzikës së lehtë? Identitetin e ka përgjësi kryusi. Ekzekutusi mund t'a përkëdheli, di t'a përkëdheli më mirë, dhe Gaqo e përkëdheli të në mënyrë të virtuose një këngë. Ishte një përkëdhelës i fantastik. Dhe me thë, aji e gjitha dhe unë doja të kishte dritë kënga. Oke, ti dukesh që ke qënë më i knaqur, pra nga përcaktimet që ti bënë, të regonë që Gaqo i ka dhenë këngës atë shkëlqimin e plot, autoritativ dhe finë. Edhe Ema i ka dhenë. Më pak i knaqur ke qënë me duetin? Jo, nuk është, edhe, po kishte spektatorin e saj, Ema. Kishte publikun e vetë dhe Lilja Kondakqi. Nuk kishte rëndësi. Gaqo e do të. Gaqo, unë isha inkluduar të spektatori i Gaqos. Nuk është se kisha unë preferenca për Gaqon. Jo, unë isha spektatori ti, atë doja unë. Edhe të peshkatarë të pali për lave kërë vetë këndon të Gaqo, shkoja unë. Jo, duat që ndroj pak këtu sepse kënga është... Festivali ka patur gjithmonë këngë të bukra, këngë që janë bajtur mëndë. Po, këputa një gjethe dhe fine, duket si kur ka ardhur në një moment shumë të përshtatëshëm, kënga kishte melodicitet të pakërcënushëm dhe kokfort, pra autoritativ. Ndërko, këndohet nga tre këngëtarë, tenori më i mirë që kishte pasur në njërë Shqipëria, dhe dy këngëtare shumë të fuqishme, shumë të rëndësishme, shumë të mbështetura dhe të dashura të muzikës letë shqiptare. I bën gazetare, i bën adi. Jo, po ka qënë kështu? Pyetja qëndron pikërish këtu vlera e saj? S'ka qënë fare. Okej. Ka qënë era... Pra, ajo që ndodhi ishte era sësishme? Nga qua kur po vdiste, më thoshte njëri që u muar me procesin e organizimit të varimit, më thoshte, kalen
me porosit të veçantë, kur me varosi me ulta dhe unë më thërësh, në të para për qende. Dhe e kishtë të drejtë. Sepse ajo kishte, kishte atë hapsirë. Po kishte një loj, kishte një loj madhështie. Jo, lëvis, lëvis këtë, lëvis këtë. Një dhe e dyta, Gaqua kishte një gjë. Të gjitha këngë që ka këntuar Gaqua. Ju ka dhe një patent të madhe. Ju ka dhe vlerë, jo të mirë, të gjithë kompozitore. Qutit është edhe ato që duke që në plartë të parë, kur vijë që në gojën e Gaqës, merin një tjetër trajtes, merin një vlerë tjetër, duke me shumë valenca arritej shumë në tyre. Si të ka ezur ty mardhënja me Vaqen? Shkëllqyqër. Shkëllqyqër. Ishte ka preqozja me madhe, shkonim keqë, më thënë, si macja me miu, po e dorim njëri tjetër. Pastaj, u ndodhi kjo, politika në ndavu keqë, në ndavu jesë zakonisht keqë, ajo. Jo, se më nda me mua, po iku ajo, iku se ngelli si leshte dëmë, leshte deleve në përgjëmë, ba iku tutje, ngelli vetë, iku në të kubajtë atë. A dhe kështë halli me i matë një ka shokjeria shqiptare. Ka në iku, s'ka shqiptare, s'ka njerës. Ne, është, kujtojt, Bilal Gjaferi, një shkrimtar shumë i talentuar që spati do të shumë kohë të thoshtë të gjithë. Veprën ti thoshtë një gjë që ne kemi, thoshtë, shumë vepra të mira, po mungojnë njerëzit në to. Dhe kur mungojnë njerëzit, po kur mungojnë tokës njerëzit, to është akoma dhe më dhimë, se sa kur mungojnë njerëzit në për romanë. Ju keni qënë Fejimi, ti, disa të tjerë, naturë Nikola Zoraqi, e shumë të tjerë. Ju keni qënë kompozitor me një kërkes pak metikuloze, të studiuar. Ndërko, vinte një njëri shumë interesant në muzikë në letë shqiptare, i cili ishte autodidakt, Krajka. Kishit ju një loj shqetsimi për ardhin e ti, vazhdimisht me këngë të pëlqyra, me të qmime të dyta? Tek ne nuk ka pasur asë një problem të mardhene me së një njëri tjetër. Të gjithi autori bojnë dhe me kënë diktaturës. Jo, s'ka asë gjithë përbashkë dhe këta. Jo, kishe një mirë kuptim shumë një. Agim Krajka ishte, në lojnë e ti ishte i veçantë, i tërë i veçantë. Dhe ishim të tërë ishi komplimentarë, ne plësonim njëri tjetër. Atë që bëte Krajka nuk e bëj do të unë. Atë që bëj unë nuk e kërkoj do të Enver Shërgjegje. Atë që bëte Enver Shërgjegje nuk e pëse ta kërkoj se që zadeja. E të tjerë me radu, ishë shumë të ndryshë. Kjo larmije madhe është një nga pronat më të vyra të kulturës muzikore. 36 filma. Muzikë filmash të mbajtëshme mënd, të këndushme me zvedi, njerëzit e pëlqejnë shumë, do të përmënd disa për e tyre, po pse ti më the për para se të fillonim interesin që të mungon Gjika, pse? Nga pikpamja njerëzore, nga pikpamja nuk e di kulturore? Kam pasur një fat jashtë zakonisht të madhë, shumë fat i madhë. Kam punuar me regjizor shumë të mirë. Dhe kanë pretenduar që të shkruaja muzikë edhe e kërkonin jashtë zakonisht qartë azi se qartë ndonin ata. E kërkonin ata? E kërkonin ata. Dhe të duar e duar kështu, e duar kështu, e duar kështu, e duar kështu. Dhe kërkesat ishte një aradhe gjatë. E ke konsideruar këtë një loj kapriqo autoritariste? Apo është një proces interesant kreativiteti? Falimisht. Dhe kur unë materializoja, e materializaj, vinte Viktoria, po Dimitër Anagnoste, po Kristaj Gjidhamo, Gjafize Keko. Kur digjoj Gjafize Keko që beni e cën vetë, tha, e pas që tha nga mirësjelja, tha që është e bukur. Mirë, tha, mirë. Besoj të ri mirë. Muzikën. Për muzikën. Pasaj, kur e digjoj të kënduar, edhe kur e pa në film, atër e tha, osa e bukur. Atë ko fillova të ndjeji unë entusiazëm. Nuk u shqetësova kur ajo nuk ishte plotësisht e kënaqër, po me dha fjallën e mishpresën e mirë. Ose,
Viktor Gjika, të lutem, më thoshte, dashuria, edhe unë mua me gjetit e separejat e Volgës bashkëve, me dy shoqet të mi dhe një shokun të Fiorini. Tha, dashuria, më tha, po ja të krijojmë skenën, i thoshte ja unë një pastaja, edhe vërtet. Ika nga ato shoqet e mia dhe shkova në studio dhe shkrova atë temën e dashurisë. Edhe, kur e pa, kur e dëgjoj, atë kur tha, ore që e tha, shabri e ke bërë. Do me thënë, kjo është ajo që lista e kërkesave që të shtronë të regjizorë ishte jashtë zakonisht. Për shumë, në filmin me Dedën, ka një moment shumë interesant aty që unë përfitur nga rastit të të pyes, se këtu janë gjëra që si shikusit kanë kuriozitet, shikuesit e kultivuar e kanë fjallën, dhe them me vete, shumë prej tyre, të shumë prezave, duhet kënë patur pyetje për disa momente, po për fatin që gazetaria e kohës ka qenë, jo do më zëshmërisht në base e lirë, në base e profesionale, po dhe sot në dorështa nuk është, ne nuk i qërim do të limoz përgjigje të kënjerësit, po për shumë të kë rukë të bardha, mua më ka bërë shumë përshtypje dhe unë them, është një nga momentet më spektakolare të kulturës së popullit shqiptar, kërcimi i ati malsorit të veriut. Shumë e drejtë, shumë e bukur. Ja ta themë. Ajo është vërtet ishte një deshet pyrshës që... Si mbriti deri aty, si ishte aji moment i me siguri ka patur një përplasje, personalitet është aty. Viktori me thot që do vëj kështu, dua këtë muzike, dua kështu. Dhe më një thesh, Viktor, unë një të propozoj, në këtë do të alëm thatë, pa muzikë, po do vëmë Lullin. Lulli ishte një mjeshtë i të umpanit, me shkopë dhe me atë shkopi, thuprën. Tha bëjtë, a u thënë, kjo në interesant, tha Viktori. Ja ta përbëjmë, ja ta përbëjmë, edhe mora unë atë e qova, dhe me bështë edhe i dhashtë fakturën. Fakturën, edhe, a ishte aktor, a i valtari, vërtet ishte i valtari nga kukës e nga tropoja, se nga tropoja më duke se ishte. Veriori ishte, a i ka portretin më filmik që mund të... Edhe është gjiruar me një artë për mua, me një artë të lartë, shumë të lartë. Dhe luajtje dhe... Ajo ishte, tha, bravo, tha, falim dhe, tha, Viktori. I thoi këti, tha, që një, si t'ja bëj, ju t'i shtoj të honorani këti, tha, që t'ja bëj, se ato, i bëja unë ato, tha. Edhe ta kam fjallin, ja, kjo ishte me Viktori. Po, që ta mbaroj atë mendimin e parë që njësa, kam patur fatë, sepse kam punuar me gjithë ta regjizori, njëri me i mirë se sa tjetë. Të gjithë janë shumë të mirë, se cili ka filmat të mëdhenjë, të gjithë janë shumë të mirë. Por unë kam punuar me këta, se më të punuar me ditë. Qëllonte që ti të shkoje në shesh gjirim në momenti që gjiroj, apo nuk ishte një praktike momentit? Pa tjetër, shkoja, shpesh njeri me top ka shkuar në Rusa se gjiroj në fshatin time dhe vajta që të thëshe fshatari, ja unë jam do të ambik në muzik dhe këtë, edhe të mbures a i qikë. Po dhe t'i epje krenari atyre, se tonë i yni po bënë këtë punë. Shka... Në vënd të vetë s'ka abe, jo, të gjithi barabartja. Edhe atje dhe, e tyta është kam pasu këta regjizor shumë, po kam punuar për teatrin. Për shumë, u shqetësava shumë që vdi i këpi romani. Përshë, i prif të shpëriti atje ku është. Por një gjithë se vëtet, kam bërë, dy veprat nga më të bukur t'i kam bërë me piromanin. Më thënë, me piru në kam epoka paragjyqit. Shumë e fuqishme. Shumë e fuqishme. Po kam bërë atë generali ushtrisë vdekur. Po janë vepra madhore që unë kam marrë. Po të generali ushtrisë vdekur ka një histori jashtëzakonisht interesant. Që në kohë pastaj piromani qortoj dhe vete, bërë autokritik se ta, se të kujtojtë. Por ama një gjështë e vërtet. A i donë të që skena e dasmës të ishte e tëra shqiptare. Ama skenat e alucinante të generalit të jepes në mënyrë t'yllë. Dhe a i donë të dhe dua kam gjetu një muzikë të atë nga një romun. Edhe i thotë këj, në një frashe i thotë,
Po, drama e romanit shqiptar. Ajo është shqiptare, ajo është shqiptare, teatri sot e më çënë më se jo tha më tha, i thash ta provoj unë, i thash të ta bëj një ashtu si e do ti. Bëma tha, edhe e bëra, e bëra shqiptar. Dhe vjen Akil Koçi. Akil Koçi ishte një përfaqësues i muzikës bashkohore moderne, shumë i suksesshëm në Prishtinë edhe ne. E pa mirë. Limos, për qaqë që ajo muzika që interesante, ma që moderne, për që lere i tësë, të habite që i tësë. Nëse, me gjitha të qëfar, unë kërkova brënda mundësive teknike, të gjyë, dhe me ndo qëfar teknik të vakët, farfër, kishim në atë, me ganilikën e shketë. Ganilikën, mere këtu, hitje këtu, pre këtu, për këtu, shto këtu, këtu jepi jeko, këtu jepi zëfëmore, dhe, dhe vërtet, ne kryuam atë portret të, të asaj gjendjes alucinante të këtij të generalit. Dhe kjo është e gjitha. Vjen nga Tirana një nga kompozitorët e njohur në Shqipëri. Ka shitur shtëpinë dhe praktikisht jeton këtu në një dhomë të sajuar. Dhe kjo që ka qenë një zgjëqe skandaloze është bërë një sallë e jashtëzakonshme me koltuk të kuq dhe me që të lidh me teatrin, të lidh me operën, të lidh me instrumentin, me Eduard Rokitje. E mirë dhe e keq përplasë këtu. Përplasë. Në Shqipëri po përplasë shumë e mira dhe e keqja. Popull e thotë një fjallë, do shkoj hakat e i Zotë, është e pa mundë. Ju jeni konsient që po vriten shumë njerëz. Bëj pyetjen e thjeshtë, pse po vriten? Po vriten, e kemi ne, unë e ti e kemi fajnë. Unë e ti e kemi fajnë. Unë s'bëj punë në time në atë që ditë të bëj. Ju nuk bëni punë në tuaj atë që të bëj, diri të bëni. Por ne i kemi lënë hapësirë bataksiru të bëjë punë e ti që është si bataksi. A të këtë dijaj? Mua po të më thonë që të mëftosh, të vemi hajtë vemi të vjedhim. Mirë, po hajtë vemi vjedhim. Bo do fitojmë në një, po të vemi, po. Të cilë, ajo bakë, po s'ka, ajo bje miu e thyën kokë, ku ka leka që shumë futemi, të futemi në burkot? Pra, këtu ka një gjështë të vëtet. Unë kam bërë 22 letra të gjithve ju kërkoj në mjep një përgjigje, po në morë përgjigje. 22 letra. 22 letra. Drejtuar qeverisë shqiptare. Drejtuar të gjithë institucioneve shtetërore. Dhe çuditërisht. E di kush po përgjigjen? Ata që sishin të mit. Po pse? Çfarë do? E politikisht e keni fjalën. Të anës politike. Po, të anës politike. Sepse un kam bërë një dëm të madh. Ma tha mua ish ministri i arsimit. Atë që ke bërë ti, më limonës dhe të paguar si e fërë nga pullër. Që kam bërë? Sepse nuk lashtë të prishe i teatri, por nuk e ka zë njeri në gojë. Që unë jam një nga faktorët e rësishëm, që për 20 vjetë a i teatrë së prishë. Në të më të në ti e ke vuajtur atë që ndodhi me teatrin komtar? Shumë. Unë s'kam qenë pengus kryesor, s'kam qenë kryetar i komision. Isha nërë kryetar. Po, kryetari ishte Bardhyl Londua. Ne, me Bardhylin të dy, bërim si ku gëndeshim. Pasta shko një pinë një verë të dy bashkë. Këtar gënden njëri me tjetin dhe s'flasin me muhe, me libër shpije, shahen. Ne luftonim për njëri tjetin. Ne mbronim njëri tjetin. Po, kur kishtë të drejtë. Dhe kur unë mbroja teatrin, dhe aji unë erdi në mbrojtën të teatrin, nuk kishtë atërë, ja unë ti e jetërë, unë jam i këtyre. Ja. Kur e sheh atë që ka ndodhur me teatrin, si e, domethënë, sipas mendimit tënd, çfarë ka ndodhur aty? Në raport me prishjen. E vran. Po sepse është politikën e gjërave të gjitha. Nuk ka, nuk është smullë se çka. Ne populli kemi faj vet. Ne populli ka faj. Sepse ne kemi qenë gjithnjë të butë, edhe populli jonë shumë i butë, shumë i sjellshëm, i dashur, i suksesshëm. Po, është i në përkëmbur, po s'ka bërëzë, është i putë. Shumë vite ti ke qënë deputet i parlamentit. 8 vjetë. Ke qënë gjithashtu në disa momente kyqe, jo vetëm të, pra ke jetuar në komunizm, ke qënë institucionet të rëndësishme si Lidhja, ke qënë në atë ko edhe më i ri, më i shfaqur në publik, pastaj ke qënë në lindjen o në transformimin e një force të rëndësishme politike si që është Partia Socialiste, dhe ke qenë deputet i saj. Ka kritika të forta nga njerëz të staturës tuaj,
o të këndvështrimit politik se ajo që ndodhi me Partinë Socialiste ishte ndoshta një nga transformimet Dr. Jekyll, Mr. Hyde, pra një nga degenerimet konceptuale dhe organizative më të forta të mundshme. Si ka mundësi që i ndodhi kjo një partie aq mirë të organizuar? Si ka mundësi që një sekt, si shton kritikët e Zotit Rama, ose të rilindjes së sotme, pra një sekt u bë aq i fuqishëm, sa jo vetëm mori udhëqen i partie të madhe të mirë organizuar të shumë votuar në Shqipëri? Shumë e qartë. Ti do një mendimin tim, konceptin tim për të gjithë. E dua. Është fare e thjeshtë. Në të lindja nuk është parti politike. Për mua. Në basë e kam gabim, nuk është parti politike. Ka një kritik të aspër, shumë të aspër nga e djata. Që unë deridiku e njofë edhe e vlerësoj. E përjashtoj eksistencën e Edi Ramës nga ky fakt. Për mua nuk është, Edi është një personaj tragik për mua. Është i pa përgjeshëm, i pa fajshëm për dhjo, i pa përgjeshëm, për i pa fajshëm. Nuk e ka vetëm dorë. E gjitha kjo, thot Ismaili të kënata me hënë, thot, e gjitha kjo ndodhi sepse Asaili të shumë mirë përdisyo. Dhe të këne, e gjitha kjo ndodhi sepse ne kemi një vënd shumë të mirë. Me mundësira. Një vënd të shpatë shumë? Kaqë, kemi një vënd shumë të mirë. Dhe po thë, janë blerë krekë. Të shti, kam dhe një përgjigje tjetër. Pyetjen e Kicës, se ishte një pyetje kroçiale. Kështu i thonë, kroçiale? Kroçiale. Qëndrore. Qëndrore. Është një pyetje që thotë që e ke parasysh atë filmin me atë djalin që ecën me Paterica, që bëhet kampion i ecës me vrap, që luan ky? Tom Hanks. Forrest Gump. Kaj. Dhe në fund firme baron shumë dhe e jese, edhe e pyshë, ku përshkoj jonë? Dhe në mbrapa të jese, ndi gjithë në mbrapa. Gjithë bileti. Ajde, modeli së shëmtuarës, bëhet model. Ne kemi modelin së shëmtuarës. Dhe modeli së shëmtuarës vjen nga e parti. Nuk bëhet të ndërtosh sistem kapitalist borgjes, me mendësi komuniste. Now. Kemi qenë në parlament dhe unë para me kishte në vërinte në karigen e kishte Gramoz Ruqi, që ishte sekretari përgjithshëm dhe kryetari grupit parlamentar. Dhe në parlament plasi një sherë goxha i madhë. Dhe sherë ishte sepse të djathët opozita kërkonte rishikimin e 7500 njerëzit, ndarjen e tokëve të padrejt, është një vepër të mërësisht e keqe. Ska si bëhet me keqe. Sepse unë e kam vlerësuar të mirë, të keqe e provova që si ishte e mirë. Që ajo që thanë që të shoqërizojmë të gjitha, të bashkojmë, do hamë më mire, do kemi... Kooperativat gjitha, do në dolim më keqe. Po e provova, në dolim keqe. Por në jetë, kështu ndo. I them, Gramozi, u bësh shërë dhe plasin njëri me tjetër dhe këte nga e majta ishin militantët që flisin. Ata të shkretët që plasin, jo, marë të edhe ju këte eshin atyre. Ata kështë të drejtë ata. Dhe unë i them, Gramozi, kërkojmë një pushimi, të diskutojmë si grupë parlamentar. Qarë të diskutojmë? Thërëse, po atëre nuk do të vijë mirë të ngrijem të flasë dhe unë atë jetër. Nuk e di që ka qëllë ti nga ajo, i thërëse, nga është, nga salaria. Po unë i thërëse, nga ato, unë jam nga familje Bejlerës, i thërëse, dhe vajtëm në luft, i thërëse. Nga 6 vete që më mirë, 50% shkua në luft, i thërëse.
nga ata nga tre veta dy u kthye, në dy nuk u kthyen fare, ata s'kan as vë. Tani i thash, "Në vë thua, i thash, se ti e ke mësove dhe Ramizi që të thoshe që zgjidhen i fshatshë. Është batute e këtia në komitet qendror." Kënd. Edhe unë, edhe më thot mua. Pastaj se thua ti tha, e kupton tha që plas lufta civile? Po le të plasë ta lufta. Le të plasë ta. Është bërë ajo puna, po e, po është bërë keq, duhet pritur, duhet të riparuar. Do vej hakat e i Zotit, thot populli. Dëgjoj populli se nuk ka bën kur. Edhe ditë u jap të gjithëve të drejtën. Atë që bën të drejtëroj. Edhe kështu ndodhi vërtet. Tani, që desha të thoshe këta? Slogani i socëm është, qështë e jotja, është e imja, e mos fut hundët. Pa ma, qështë e jotja, është edhe e imja. I ke mëndje. A tërë jo, qështë e imja, qështë e imja, qështë e jotja, është e jotja. Kapitalizmi. Ka, në atërë ishte... Dhe e drejta, për ishte. Drejta, jo. Drejta, e drejta. Tani, jo, tani, aj, se ka oligark, më në leti ataj. Po jo të vje dhe shtetin. Gjakun e popullit, që ti të bësh si të duash. Sepse ti bëhesh i forti agresiv. Nuk është bëhesh i forti nga mëndja. Se e jo ke, me argumente. E ke i natë me... Bill Gates-i ti, që është multimiliarder, se kam i natë do të unë. Po është mëndja që e ka prodhuar, s'kam qa i bëjë. Duat... Do të të jap një rrethan për të të marrë qëndrimin që ke. Ti jeton në Ksamil. Dhe natyrisht kur vjen njeriu këtu, kupton që tjetërsimi që ka ndodhur këto 30 vjet është pothuaj 100%. Si më thon, nëse do ballafaqoheshin një realitet me një realitet, këtu jemi në një situatë tjetër. Ndërkohë, kryeministri përpara disa ditësh ka deklaruar se pritet një aksion shumë i madh të gjithë zonën bregdetare shqiptare rreth 400 kilometra për prishjen e ndërtimeve pa leje. Duke patur parasysh që tani më ti nuk jeton në Tiranë për ta gëlltitur informacionin nga mediat. Po si kur nëse e merr këtu, si e percepton? Si të vjen ty si shaka e radhës se e një shakaxhiu të vogël. Ti ke ardhur ke sjell atë tërë ato makinat më dhaja të IKMT-s dhe ka prishur të barangat të fakirës, të fukërejt. Ti do të haja, të shes një beso. Ti që bën, ti i kemi vendosur të gjitha në mënyrë të keqe të gjitha dhe lufta do jetë prezente për dekada të tërë këtu. Vrasje do të vazhdojnë, do të thellohen shumë. Që do më, do të aprishesh këta? Hajde më aprishe. Mos të të vi keqë për mua. Ki ke kjane për popullë. Që të keqë e ka se këtu ka një piano, i bjet kësaj piano dhe mësojnë të këta fëmi i piano. Po që të keqë e ka të këtë e strada të jenë aktorët, dhe së vjen njëri në punë, marri rogën dhe së vjen njëri në punë. Së bëhet punë, së bëhet pro. Pse bën kështu? Që farë ndodhë? Në absolutisht, nuk bëhet kjo gjë. Atëherë dolën të gjithë malit që të fitonte sistemi komunist dhe ushtri sistemi komunist. Tani duhet të dalin ngrimi të gjithë e të themi ne do të ndërtojmë një shoqëri të drejtë, të vërtetë e shtetit të së drejtës. Po e drejta nuk është kështu. Po është drejtë. Kush tani unë nuk besoj se ka faj Edi Rama apo XY. Këta janë konvejer. Për në konvejer një qka mund të... Me, një qka mund të... Pra, që ta kuptoj publiku, pra, ti po thua që dhe, si me thënë, këtu nuk diskutohet për elemente personale, janë pjesës atë një sistemi i cili funksionon kështu, dhe që edhe i detyron, po dhe detyrojnë të tjerët, si me thënë, është një sistemi komplikuar, si me thënë. Jo, do më troqni, ta te më troqë, po se përtoj se s'kam qumë basë. Kjo mund të prishet të ndërtojnë këtu një palkullat shumë të rëndësishmë të një resortit të rëndësishmë të një oligarkun në Shqipëri, mund të umbështi? A ishte ajo, ato 100 fshatrat, që është ajo projekt? Që këtë gjeshtër e madhe? Po që bërë teatrin operës? Me këtë talë është ti?
Po, kam që drejtor, drejtori i ansamblit shtetëror. Po, drejtori i ansamblit që kisha 115 vetë në listë, në purë. Po, nuk gatëroj edhe në këtë mështë. Se ku e gjete ti këtë vajzë që e bërë drejtoresh? Ure, këtu është tërë ajo figurë artistike si që është Eno Koqo, si që është thuaja Zhani Ciko, Bujarë Lapaj, po mund të jetë dikush që të jetë drejtori të operës. Që kanë bërë jetë, që kanë njojë, mund të jetë kjo e Bija Vnimurës, Inva Mula, po mund të jetë ajo Ermonella Jahua, mund të jetë Limos Dizdarja, mund të jetë ajo... Ti vetë e gjerë një njëri që jesë merë do, po beri morë, që pëtuhet mua se që bëndë një përë jetë. Nuk të qaj halë, mua vje keqë vetë për ty. Unë kam folur... Unë nuk mund të më lejoj të flasë për Edi Rama. Atëherë, diku e kanë në zërë për keqë. E u këtë ne duhet të animoj. Duhet të animoj të tërë. Duhet të themë në mënyrë edhe më direkte se... Se në base edhe ti edhe unë mund të kemi iso... Jo, si përzijet. Më thënë, ne mund të mushtrojmë kritikën tonë në e tyre. Po sepse ta qartësojmë atë kemi fitim të gjithë. Sa më shumë ta qartësojmë. Por ama një gjë është e vërtetë. Drama është për të gjithë, nuk është për atë. Ne kemi mbritur në fund kohës televizive, zoti Dizdari, ka qenë për mua absolutisht një gjë e veçantë televizive. Kam dhe i pyetjet? Po, eksaktësisht. Nuk ka komplimente të stërvolluara? Kur, asnjëherë. Nuk e kam në natyrë. Nuk e kam në natyrë. Nuk e kam në natyrë. Në mështë që se natyre në njeri ju e thotë shumë se ke ardhë 7 km e largë e do lësër që komplimentët. Jo, ka që këllaj dhe jo për të gjithë, jo gjithmonë. Shto njeri ka një kolonë zanore që në mënyrë këmgullse, të kthehe të rpastere, kur ti nuk do, nuk e ke mëndjen, pa e të vjen një motiv x, qëfar do. Qëli është një motiv muzikor që vjen të këty, nuk ka lidhje me ty, po që vjen sepse i vjen për të ardhur? Kër grimi në mëgjesi i thërë Mardianës, u torturova të rënatë në gjumë, po, me do të tjera, tema. Adriana ka këto kohë të fundë, ka shfaqër një të i parë tjetër të rritë, dhe jam i këzua. Shkruan në vjesha, shkruan në prala. Këto prala nga që s'kishte, që aty dërgonë të fëmive, 5 qesh për ditë lindje, për të një prala për se cilën dhe dërgonë të. Nipave, mbesave, dhe ato janë shtuar dhe janë bërë shumë. Mërë mirë ti, thë se jenë fushën të të këtë në gjojnë tinguj. Po që e qurë në atë, thë që duhet në gjojnë lepuj, mizat, ujqit, leleket, qingja, kecat, gjelet e të ndryshme. Po, më mirë se mund t'jen oligarkët, ministrat, kryeministrat, vrasësit me pages, gjbatësit e pronës publike, prishësit e tjetërsusit. Ato nga bëjnë që të këthemi të prallat, të këthemi të këtimu. Dhe të nga duke perfekte. Ati shpëtojmë. Ti njështë të dyshë qarë është një temë që të kamo. Unë për të kujtoj një gjithë që e kam për vetë për shpetë. Një temë nga filmi që më duke dhe vetëja se më njaj dhe unë qipet. Nga koncert në 36. Të eftë tashkë në shatët e mizëqesë. Thank you.
Të dashur teleshikues, ne do të takohemi përsëri javën që vjen, deri atëherë, pashë një javë të mbarë. Shumë faleminderit.